Ajgena, të përshëndes nga studio, përshëndes gjithashtu edhe Lajdën që kam përshtypjen duhet jetë ngjitur me ty. Më tepër informacione sa i takon situatës së motit në fundjavë. Drejtoria e përgjithshme detare ka ndaluar dalje në det të mjeteve të vogla duke filluar nga pasdita e sotme deri të hënën. Të dielën gjithashtu ka ndaluar lundrimin e trageteve të linjave nga Durrësi në Bari dhe nga Vlora në Brindisi dhe Anasjelltas. Kjo për shkak të erës, pasi parashikohet që era të fryej nga 25 deri në 45 metër për sekond, duke e gjeneruar në det dallë nga 2 metër e gjysmë deri në 4 metër. Për këtë arsye, drejtoria e përgjithshme detare i ka kërkuar të gjithë drejtuesve të mjeteve të vogla të sigurojnë ato në port edhe kandeluar daljen e tyre. Por, për të parë se si do t'jetë moti në përgjithsi, unë jam me Lajda Porjan nga shërbimi meteoral. Përshëndetje, Lajda. Përshëndetje, mirë se ju gjej. Si pritet të jetë moti ditët në vijim? Atëherë problematike në fakt duhet të theksoj që është parametri erës dhe kulmi i saj do tjetë brëmjën e të dielës dhe të hënën për shkak se kemi përplasje të dy sistemeve frontale, pra një masë ftohtë me një masë të ngrohtë duke sjell shpejtësi, le të themi, për më të kuptueshme do të jenë 75-80 km në orë, flasim në brigje detare, ndërkohë në det të hapur shpejtësia e erës është edhe 100 apo mbi 100 km në orë. Kjo do të sjellë probleme të paktën deri në mëngjesin e ditës së martë. Duke filluar nga e marta dhe mërkura, ka një qetësim dhe një ulje të intensitetit të erës, duke bërë atë disi më të lehtë dhe mesatare. Nëse flasim për reshjet, atëherë situata e reshjeve paraqitet kështu. Sonte do të ketë reshje të pakta në mesdi, do jenë kryesisht në zonat veriore dhe qendrore mbetet pareshje jugu. Do të jetë dita e diel pareshje, pra nesër presim që të kemi kthjellime, vranësira të shpeshta, por nuk ka reshje. Do jetë hën ajo që do jetë problematike ku rikthehen rrebeshet në të gjithë territorin shqiptar, do të kemi rrebeshe shiu her pas here në formë shtrëngate, do kemi prezencë të, siç e thash, të parametrit të erës, pra ministuhiere, do ketë situatë edhe breshëri në zonat të caktuara pjesa më e madhe për shkak se kemi ndryshimin të menjëhershëm të temperaturave. Ka një përmisim të martën dhe të mërkurën kur reshjet janë prezente, por janë me intensitete më të ulta, por problematike për reshjet do jetë hëna, problematike për parametrin e erës do tjetë sonte kryesisht e diela dhe hëna së bashku, sepse do ketë momente qetësie, po do ketë momente edhe intensifikim të erës, dhe më pas kemi një qetësim të situatës vetëm të premten dhe në fundjavë. Dita e njëte është 14 marsi, që është dita e verës. Nuk do jetë një dit ideale, i dit vere, do jetë me kthjellime, do ketë vranësira, do ketë edhe reshje. E theksoj në fakt që reshjet e të njëtës dhe jenë të pakta dhe jo problematike, edhe pse preket edhe zona qëndrore dhe Elbasani, edhe zonat jugore dhe mbetet pareshje vetëm kryesisht Veriu, të premten dhe në fundjavë kemi qetësim të reshjeve. Folëm për reshjet, folëm për erën, po temperaturat a do t'i kemi pranverore? Atëherë temperaturat, sot parashikohet që maksimalja të jetë rreth vlerës 18 gradë. Nesër do të jetë dita e cila do ketë temperaturat më të larta, nëse bëjmë një krahasim me gjithë javën, dita e diel pra nesër do ketë vlera 23 gradë, më një herë të hënën për shkak të reshjeve ka rënje të tyre. Kjo do të bëjë që nga e hëna dhe deri ditën e njëte të kemi një luhatje të lehtë nga dita në ditë. Minimalet janë rreth vlerës 2 gradë, pra janë rritur mëngjese duke bërë që edhe në zonat malore të kemi reshje shiu. Reshjet e doborës izolohen vetëm në majat e maleve dhe ndërkohë maksimale do të jetë rreth vlerës 18-19 gradë. Ajo çfarë është pozitive është që nuk është se ne do kemi një luhatje drastike nga dita në ditë, pra kemi një kurb disi konstante, pra herë në 19 dhe herë 18, ka një rritje të premten dhe në fundjavë për shkak të kthjellimeve. Megjithatë, duhet të them në fakt që Marsi në përgjithësi parashikohet që të ketë temperatura shumë afër parametrave klimatik dhe do të jetë i lagësht. Pra reshjet do t'i kemi prezente. Jo vetëm këtë javë, do jenë prezente pothuajse të shtrira në të gjithë muajin, do kemi dy ditë me shi të alternuar me një ditë me diell, dy ditë me shi, një ditë me diell. Nuk presim që të kemi 7 ditë, 8 ditë apo 10 ditë vetëm me diell. Kështu është i parashikuar me prezencë të reshjeve, shpresoj që reshjet të jenë normale, po besoj në disa zona kryesisht veri perëndimi dhe një pjesë e ulëtërsirës tatë i kaloi normën mujore dhe duhet ta them në fakt këtë që për nga ana klimatike muaj mars është i lagësht, pra duhet të marrë reshje normalisht. Krejta normal
ka qenë shkurti, i cili ka qenë i thatë dhe me temperatura shumë të larta. Madje një ndër shkurtet më të larta me vlerat më të ngrohtë në histori. Me sa duke do të kemi një mars tipik me reshje, erë të fortë, por her pas here dhe me temperatura pranverore si borë. Shpresoj që të jetë kështu, po megjithëse çdo sezon ka karakteristikat e veta. Faleminderit Lajda nga Meteoalp, faleminderit Agena Korbi.